Gjatë një interpelante për gjendjen e rrugëve në qarkun e Beratit, Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku zbuloi se buxheti për vitin 2023 do të jetë konservativ dhe do të fokusohet kryesisht tek siguria energjetike dhe paketat sociale për të përballuar krizën e çmimeve dhe mbrojtja kibernetike. E para është siguria energjetike dhe e dyta është mbrojtja kibernetike. Dhe duke pasur parasysh dhe gjithë sfidën ekonomike dhe financiare që bota po kalon sot përsa i përket inflacionin dhe të gjithë politika që qeveria shqiptare ka ndërmarë gjatë vitit 2022 dhe do t'i vazhdoj edhe në vitet në vazhdim, duhet pasur parasysh që është një vit me një buxhet konservator i cili ka tendencën që të mbështes të gjitha paketat sociale duke nisur nga mburoja energjetike, tek rritja e pensioneve, rritja e pagave dhe gjithçka tjetër. Balluku tha se as infrastruktura rrugore nuk do të lihet pas dore. Duke qëndruar në këtë kontekst, deputeti i Beratit, Nasip Naço, kërkoi më shumë fonde për rrugët e këtij qarku dhe në veçanti për bashkinë e Skraparit. Sigurisht që infrastruktura rrugore në bashkinë Skrapar, qoftë ajo për rrugët rurale apo dhe ajo për rrugët nacionale, është jo vetëm shqetësuese, por është edhe alarmante. Një pjesë e mirë e tyre jetë zakonisht jeta amortizuara, madje në disa segmente nuk bëhet fjalë për rrugë, por edhe për shtigje me gropa.